por edhe me persona dhe personazh të tjerë që kanë pasur ato dyshimet e tyre për vaksinat. Në studio me mua është bashkuar zoti Sazan Guri, inxhinier ambientalist. Mirëdita, kënaqësi që jemi së bashku. Mirëdita, me të gjitha. Ndërsa nëpërmjet komunikimit Skype kam dy mjek nderuar me të cilët po ashtu do të diskutojmë. Së pari zotin Fabian Cenko. Zoti Cenko, mirëdita, përshëndetje. Po ashtu dhe zoti Erion Dasho, na bashkohet nga Gjermania. Zoti Dasho, mirëdita, kënaqësi që jemi sërish së bashku. Mirëdita, faleminderit për ftesën. Kënaqësi që jemi së bashku, do të ndalemi tek vendimet, le të themi edhe një nga një. Por së pari me zotin Guri në studio. Zoti Guri, i ke mësuar gjitha vendimet e komitetit ekspertëve, masat ngelen në fuqi ato kufizuesit, por këto që unë përmenda ishin, le të themi, risia e vendimeve të ditës djeshme. Si të duken dhe pse ke qenë gjithmonë me atë merakun e madh për vaksinën? Ai merak dikur apo vjet po vërtetohet, sepse vaksina sa vjen edhe shtrëngon masat e saj drejt një obligimi apo drejt një detyrimi që është antiligjor, bile për pjesën më të madhe të shkencëtarëve të mjekësisë. Nuk po flas për inxhinierëve apo personave sociale apo civile që jemi neve. Në Europë vendimi gjykata kanë pasur pro këtyre masave. Gjykata kushtetuese në Gjermani edhe gjykata në Itali. Sepse juve njihni rastet që publikon media, YouTube, Facebooku, Hollywoodi, personat VIP që janë persona të yshtur, do thosha unë, në thonjta të yshtur nga ajo që quhet elitë botërore. Dhe mjekësia bile boll ka guxuar që pjesa të paktën jo më e madhe e tyre, por ajo që është Aleancë Botërore e Mjekësisë flasin krejt të kundërtën me atë që po ndodh sot në realitetin botror. Çfarë? Mjekësia për të parë u bë pjesë me politikën. Çfarë? Mjekësia nuk përdori racionalizm. Domethënë akuzohet mjekësia, ajo pjesë që ne dëgjojmë në media, që mund të jetë 30-40%, akuzojnë që nuk kanë përdorur racionalizëm, nuk kanë përdorur mendimi kritik, nuk kanë përdorur atë që quhet shkencë reale e vërtetimit apo e kërkimeve apo e aplikimit të doze vaksinore. Ku dyshohet këtu? Këtu dyshohet që kur gjitha vaksinat bëhen vetëm një herë, kjo vaksinë u tha që bëni dy të para, thanë këta, sepse bile doza e parë është gjysmë dhe doza e parë nuk të mbron, atë u bëni dy, tash që kaluan ke treshja dhe ke kata që përsëri është një dyshje tjetër, ndërkohë që Pfizer ka leje për 8 vaksina, i deklaruan, ndërkohë që AstraZeneca ka leje për 6 vaksina, pra aty do vetë, ndërkohë që thuhet që vaksina detyruar do jetë 1 vjeçare, ndërkohë që një qeveritar i lartë britanik propozon që të jetë gjatë 3 muaj, ndërkohë që ti kur bën vaksinën shefi Pfizer thotë mund të jetë çdo vit etj. Çdo vit po ndegu. Po pra, atëre meraku jo të kusht. Meraku im është vendimet e ditës nuk e kanë fare, administrata, supermarkete, qendra tregtare. Po, ne për këtë punë unë nuk e lidh fare bisedën me qeverinë tonë, me kryeministin tonë, sepse kam thënë, kryeministri jonë prekohesh e kam thënë, mund të ketë 1.000 gjunaje të tjera për ecje, për energji e tjera, por në këtë rast e ka menaxhuar shumë herë më mirë, edhe e ka bërë tamam lëshoi pe ballonës, e këputi pe ballonës. Iq e mos e këput dhe e ka lutur shumë bukur kryeministri jonë, sepse fakti që gjerman, austriak, shqiptar duan të vinë në Shqipëri dhe të pavarësisht se këtë një muaj apo muajin tjetër do shtrëngohet. Por është pa kuptim. Dhe fjalë fundit që patjetër që të përfshin edhe mjekët. Fjalë fundit është kjo, që kur vaksina është duke u dobësuar, si mund të forcosh ti këto? Pastaj do të argumentoj pse është duke u dobësuar dhe ti shtrëngon masat në një kohë që ajo vjen duke u dobësuar për shkak se ke 70% të njerëzimit në botë të vaksinuar, ose më shumë se 70%, ke më shumë se 70% të prekur, pra e ke double, e ke edhe të prekur dhe të vaksinuar. Ndërkohë që ky që vjen si Omikron apo Delta vjen më i vogël, s'ka mundësi të jetë më i fortë se i pari, këto janë logjika inxhinerike më dha. Le s'ka mjek ta diskutojë këtë gjë, që po e them, që ti të diskutimin jo nga mjekët e inxhinierëve. Po s'ka, jo, po patjetër se nuk ka tërmet të tretë ose tërmet më të fortë se i forti. Ai që vjen më pas, vjen në ulje derisa ekuilibrohet. Kështu është edhe zemra ti. Jo, po doktorët, ja ti përshim pak në bisedë se me mjekët që kanë diskutuar thonë që Omikroni. Po lërëm ata janë gjuna më dha mjekët. Ata do thonë të kujtojnë falur. Ata i përshto atë dashin që është, prandaj ka ikur në Gjermani ai dash. Djali i shkëlqyer. Prandaj ka në Gjermani. Po ti shtoj situatën në Shqipëri. Se ka thënë të vërtetën ai dash. Ndërsa mjekët e tjerë gjunat, janë gjunat do thonë në fal bluzës bardh para pas sa muaj. Okej, me zotin Cenko do të vijë. Zotin Cenko, edhe një herë kënaqësi që jemi së bashku në komunikim. Tani unë dua të ndalim pak specifikisht tek masat e ditës djeshme dhe tek ato që pak a shumë ishin rrjesi vaksinimi me detyrimi i administratës, punonjësve të supermarketeve, qendrave tregtare dhe doza e tretë për mbi 18 vjeçarët.
është koha e dur, momenti dur për të marrë këto masa sipas jush? Atëherë, lejo të bëj një hap mbrapa. Në raport me çdo sëmundje infektive, e cila qarkullon në një popullat, dhe e cila le të themi mund të jetë një sëmundje e natyrës ciklike, po I referohem gripit stinor. Po? Masat që ndonjëherë mund të jenë edhe të vetme, ndonjëherë dhe mund të mjaftojnë, janë pikërisht masat cilat reduktojnë kontaktet apo izolojnë dhe vështirësojnë transmetimin e infeksionit pra nga një person infektuar në një person të ndjeshëm. Në momenti kur sëmundja infektive ka një natyrë tjetër, pra nuk është një sëmundje ciklike, pra po flasim për këtë pandemi në cilën jemi prej 2 vjetësh gati. Po. Në këtë rast, ky nivel I parë I masave, distancimi social, higjiena, krijimi le të themi I një lloj ndërveprimi, përdorimi I maskave me qëllim që të vështirësohet ky transmetim. Ndihmon deri në një farë pike, është një masë gjysmake sepse paralelisht me këtë duhet që imunizimi I personave të progresojë sa më shpejt. Po. Qoftë nëpërmjet imunitetit natyral atëherë kur nuk kemi arritur që të veprojmë sa duhet me masat e para, qoftë dhe karshi imunitetit artificial. Kështu që në këtë rast, unë do thoja, ndërkohë që ti nuk e arritur që ti imunizosh të gjithë, sepse që të gjithë duhet imunizohen, sepse çdo njeri në një pandemi I pa imunizuar është një rast I potencial I mundshëm I infeksionit. Unë nuk po them që ky infeksion në të gjitha njerëz do ketë ecuri klinike dramatike. Padyshim që tashmë pak a shumë e kemi idenë se kush është ajo që quhet niveli I vdekshmërisë nga kjo sëmundje. Por çdo person I pa imunizuar ka këtë risk. Kështu që këto masa që ju thoni, Po? që janë marrë, ato që ishin marrë përpara, apo dhe tjera, janë masa të cilat janë masa të përkohshme, të cilat duhet që të pengojnë, të vënojnë, të thyejnë atë kurbën e transmetimit të infeksionit, që të mos ndërpritet aktiviteti social dhe ekonomik, që të mos mingarkohen strukturat shëndetësore, por në funksion të imunizimit të popullatës, sepse në mungesë së kësaj, këto masa të distancimit, të përdorimit të maskave dhe tjerë, do jenë masa të cilat në një moment nuk do mjaftojnë më. Kjo është le të themi një farë tani në raport me ato që janë marrë këtu, unë do thoja që çdo masë, çdo po themi pengim, sepse unë nuk besoj që këto lloj detyrimesh edhe mund të perceptohen tilla, këto nuk janë mënyra për të detyruar njerëzit, ose edhe mund të funksionojnë për të vaksinuar. Por këto janë fundit masa që fokusohen mbi ato kategori profesionale, mbi ato aktivitete ekonomike, sociale tjerë, të cilat kanë një risk të lartë për të transmetuar infeksionin në momentin që ka individ të infektuar në këto kategori. Kështu që çdo lloj mase që nuk merret me një bari që rrihet në mal, por merret me një shitës në supermarket, me një mjek, me një mësues, me një person që pret publikun, në një farë mënyrë është një masë që I shërben pikërisht kësaj pengimit të qarkullimit të sëmundjes. Por, dhe fjalia fundit për momentin, unë besoj që për te masave të reja që shtohen, dhe që ndoshta I përgjigjen dhe panoramës botërore të asaj që vendet ndryshme të botës marrin, ne duhet të përpiqemi fillimisht që të bëjmë të zbatueshme ato masa që janë marrë. Sepse në momentin kur në ato pjesë të aktivitetit social dhe ekonomik në supermarkete apo në autobus, në mjetet e transportit, vijojnë që këto masa mos respektohen, unë pyes veten se kush do jetë dobia e rritjes së gjeografisë së masave, sepse pikërisht të gjitha bashkë duhet që të prodhojnë në mënyrë kumulative atë efektin e dur. E qartë. Me zotin Dasho dua pak të komunikoj në këto momente. Zoti Dasho, nuk e di çfarë mund t'i thuash zotit Guri me atë që I tha, po me atë merakun që ka pasur edhe e ka për vaksinimin. Dhe me atë që tha gjatë ditës sotme, nëse merret, nuk e di a mund të merret, me tërmetin që pas goditja nuk mund të jetë më fort se goditja. A është virusi pak apo disi I dobësuar për shumë arsye?
Është paralelizmi që bën zoti Guri ka bërë gjithmonë paralelizma shumë interesant gjatë kësaj kohe. Por ky i sotshmi është një paralelizëm që për mua bën sens. Jo se bën sens sepse fenomenet kanë të njëjtën natyrë, fenomenet janë komplet të ndryshëm, por unë përkas një grup i kolegësh që prej kohësh e kemi deklaruar se me e keqja në Shqipëri ka kaluar. Pra situata që ne përjetuam në Këtu ta prodhon zoti Guri. Je i madhe vllai. Bra, prandaj nuk je këtu ti. Prandaj se nuk bëhesh dot pjesë e servilëve. Bravo të qoftë. Kaq. Po jo, po kemi gjëra që nuk jemi dakord me zotin Guri, po tani mos ta bëjmë që tani do më lavdëroj, pastaj do më shash pak më vonë se kam. Nuk të shaj fare, nuk të shaj, mund të di thelbin ty. E filloj, pra me keqja në Shqipëri ka kaluar. Nuk do të kemi situata më të përsëritura si ato të vitit të dimrit 2020-2021, kur unë e kam vlerësuar se rreth 2 milion shqiptar janë prekur nga Covidi dhe 16.000 prej tyre kanë vdekur. Pra kjo situatë nuk do përsëritet më. Por ama jemi në një situatë e cila kërkon përsërim masa. Pse kërkon masa? Kalimi i Covidit nga një numër i madh qytetarësh shqiptar, sigurisht që ka lënë atë që quhet imunitet natyral. Të gjitha informacionet që kemi në lidhur me imunitetin natyral apo me imunitetin e krijuar nëpërmjet vaksinës, flasin se ky imunitet nuk është i përjetshëm. Ka patur her pas here të dhëna shpresdhënëse, si ato kur zbuluan për shembull në palcën e kockave të personave të shëruar ose të vaksinuar qelizat plazmatike. Kjo ishte një gjetje shumë e rëndësishme që tregon se imuniteti mund të jetë edhe afatgjatë. Por fatkeqësisht, hera e fundit që unë kam lexuar për këtë ka qenë maj. Kemi mbi 6 muaj tani që ka kaluar koha dhe ende nuk kemi një informacion të saktë nëse imuniteti është ose jo i përjetshëm. Për vaksinat e dim të sigurt që pas 6 muajsh e përmendi dhe këtu nuk ka nevojë ta miratojmë as zoti Guri, as unë, as zoti Cenko, kjo dihet, imuniteti i vaksinës pas 6 muajve fillon edhe zbehet. Po kështu dyshohet se dhe imuniteti natyral. Atëherë çfarë duhet bërë? Këta njerëz duhet lënë të pambrojtur përballë virusit? Jo, derisa ekziston mundësia që të marrin një dozë vaksine, e cila është e sigurt, e cila është tashmë aplikuar në miliarda njerëz në gjithë botën, dhe nuk ka dyshime për efikasitetin dhe për sigurinë e saj, atëherë pasi kalojnë 6 muaj nga momenti i shërimit, pasi kalojnë 6 muaj nga momenti i vaksinimit, kujdo i rekomandohet një dozë e dytë. Nëse do të mbroj veten, nëse do të ketë një jetë më të sigurt dhe një shëndet më të sigurt. Zoti Dasho, korrekte këto vendime për vaksinimin me detyrim që u morën gjatë ditës djeshme? Atëherë, shtetet ndryshme kanë vepruar në mënyra të ndryshme. Unë kam qenë gjithmonë kundërshtar i detyrimit. Pra unë në asnjë moment nuk mbështet vaksinimin me detyrim. Unë jam ndër kundërshtarët e kësaj metode. Por duhet të kuptojmë dhe këtu duhet të jemi të ndershëm, unë kam qenë jo vetëm kundërshtar i kësaj metode, por unë jam edhe një ndër kritikët e njohur të mënyrës se si është menaxhuar pandemia në Shqipëri. Dhe kam kritikuar hap pas hapi dhe kam qenë kritik shumë i ashpër. Por në këtë rast, po të shohim të gjitha qeveritë, nuk është vetëm qeveria shqiptare, shohim qeverinë gjermane, shohim qeverinë austriake, shohim në përgjithësi, shohim atë që është, le të themi, qeveria, jo qeveria europiane, po pam dje presidenten e Këshillit Bashkimit. Pra, kemi parë të gjitha këto autoritete që janë lodhur dhe nuk kanë faj që janë lodhur, sepse ka një reakcion anti-vax dhe no-vax, i cili është bërë i papërballueshëm dhe është bërë i dëmshëm për shëndetin publik. Pra, në qoftë se vjet ne ishim në një situatë shumë të tmerrshme në vitin e kaluar, ishim pa mbrojtje përballë virusit, vaksina sapo kishte dalë, kishte dyshime, do mbroj, nuk do mbroj, është e sigurt, nuk është e sigurt. Vaksina kishte marrë vetëm aprovim për përdorim emergjent. Sot jemi në një situatë komplet ndryshe. Pra kemi një pjesë dërmuese të popullatës që ka imunitet, ose të fituar në mënyrë natyrale, ose të fituar në mënyrë të vaksinës. Ka një vaksinë të sigurt dhe ka një metodë që ky dimër të kalojë i shëndetshëm dhe të kalojë i sigurt. Por ama ka edhe një numër qytetarësh të cilët në mënyrë komplet të palogjikshme zgjedhin të mos t'i besojnë shkencës, po zgjedhin t'i besojnë sharlatanëve dhe zgjedhin t'i besojnë anti-vaxëve, no-vaxëve dhe konspiracionistëve. Dhe në këtë momente
unë e mirë kuptoj dhe këtu nuk kam për ta kritikuar asnjëherë qeverin tonë, pavarësisht se mendimet i kemi të kundërta, pra unë nuk jam asnjëherë për detyrimin, por përsëri e kam të vështirë që ta kritikoj qeverin, sepse ka një lodhje. Në qoftë se popullit i garantohet vaksina e sigurt, i garantohet vaksina Pfizer dhe AstraZeneca, dhe qytetari refuzon ta kryej këtë gjë, ta kryej vaksinën, atëherë ndoshta nuk i ka ngelur asgjë më tjetër në dorë, gabimet e mëparshme, po i lëm, se unë i kam përmendur aq herë sa nuk dua t'i përmend përsëri, sepse bëhemi pesisur dhe për qytetarin. Por i lëm janë të gjitha gjunahet dhe të gjitha gabimet, madje edhe krime i kam quajtur unë që ka kjo qeveri. Për momentin jemi në këtë situatë. I ka garantuar qytetarit vaksina të sigurta, në qoftë se qytetari e refuzon këtë vaksinë të sigurt, atëherë është e drejta e qeverisë që disa profesioneve të caktuara, që janë dhe që mund të kemë përgjegjësi për transmetimin e infeksionit, sepse nuk po i thot vaksinohu me detyrim qytetarit në rrugë, po i thot ti që je shitës, në qoftë se ti kontakton për ditë me 10 qytetarë, dhe në qoftë se ti infektohesh me një variant si Omikron, për shembull, që është shumë ngjitës, dhe dyshohet të arrijë dhe të shpëtojë imunitetin deri tanishëm, atëherë vaksinohu zotërisht, ose zonë që të mbrosh këta persona të tjerë. Nëse ti je person që punon në administratën shtetërore, përsëri je në kontakt me qytetarët, me 10 ose 100 qytetarë në ditë, vaksinohu sepse ke përgjegjësi ti mbrosh këta njerëz. Këtu edhe një herë po e them, personalisht unë kam qenë, jam dhe do të jem gjithmonë i zgjedhjes së lirë, asnjëherë i detyrimit. Por në një farë mënyrë e kuptoj edhe atë ngushticën ku është vendosur sot komiteti dhe qeveria për ta bërë të detyruar vaksinën për kategoritë caktuara. Faleminderit për momentin zoti Dasho. Po, patjetër se do shkoj edhe te zoti Cenko. Më thuaj, për këtë analizë që bën së pari të dy. Atëherë filloj nga doktor Cenko, i cili tha të gjithë duhet të imunizohen. Atëherë unë jam një inxhinier, pjetjala. Atëherë të mëtoj një rast në ligjet e natyrës, të botës gjallë dhe të shoqërisë, të cilat të gjitha ligjet zhvillohen sipas një sinusoide, që ka pik maksimumi, pik infleksioni, pik ulje, pik infleksioni prap, pik rritje, nuk ka në botë ligjet të tilla. Që do të thotë që kjo prekje nga korona arriti maksimumin e saj, e aprovoi doktori Dasho, e arriti maksimumin e saj, është në uljen e saj, normalisht duke qenë se u prek 60-70% e njerëzimit, bile double prekje edhe me vaksinim, edhe me prekje natyrore, sepse shqiptarët janë prekur 2 milion, kështu është prekur dhe gjithë bota, me 70% saj. Do të thotë që ky virus nuk përballet dot më me gjendjen e tij më pashme, prandaj dhe bën mutacion, kalon në një gjendje tjetër, por gjithmonë në një gjendje më të ulët, më të dobët, sepse delta, kështu thanë, po më le ta mbaroj sepse ata po, pse më bëre gati dorë. Atëherë, delta që u tha që është fantastike, delta do bëjnë nami, delta si asgjë para të paras. Omikroni, nga vjet fjala Omikron, pse nuk ndoqen ritmi ata alfa, beta, delta, kush vjen pas delta. Omikroni është gërma e 15, po e zgjodhën për të ndjellë vdekje. Domethënë Omikron do zogloj popullsinë. Ndërkohë që Omikroni nuk dihet se sa prekje ka, pse thonë që tash do të vaksinohen? Absolutisht, sepse ka rënë nuk ata nuk janë pak kënaqur ose janë të deziluzionuar se nuk po gjejnë dot rast për Omikronin që po bën këtë lloj shpërndare, këtë lloj ngjitje. Ndërkohë që s'ka mundësi të jetë më fortë se delta dhe të dyja së bashku s'ka mundësi të jetë më fortë se e para. Pra Omikroni është më i vogël se është ligj natyror, sepse kur futet ujku ose marrin tërmetin, kur bie në tokë tërmeti, ai që vjen në Durrësi, 10.000, 20.000 tërmetët e tjerë janë më të vegjël se ai ise një apo ise 6 nëndori, janë më të vegjël, 10.000 në numër. Prandaj do ketë 10.000 mutacione, 20.000 mutacione, është një ligjë, sepse kur vjen ujku në tufë, ha dele dhe sëmura me brucelos, erë në parë therë 12 dele me brucelos që nuk i kap dot mjekësia, dhe i therë ato dhe shpëton 200 dele dhe tjera. A duhet mbrojtur edhe ndaj këtyre të vegjël? Absolutisht, e para një që s'ke problem, pa këtu është lufta jonë. Që ke 18 vjeçët, po ta falun se 18 vjeç që kanë ndërgjegje, edhe thot mbi 18 është. Po mbi 18. Po 18, po kështu do vepra. E filluan me 65 vjeç, e çuan ke 40-të, e çuan ke 18-të, tash kërkojnë 12, kërkojnë 5-të dhe diku është qëllimi, se ma se sbira Allah tasmet. Qëllimi s'është më vllajti, se do ikin ca nga neti në lesh për lesh vendi. Po qëllimi është nëna në bagë 6 muaj ku ngjizet geni natyror që fëmia kur të lindi të ri sus para elitës botërore.
Fëmija të jetë budall, sepse një fëmijë sot në Gjermani dhe në Amerikë që është pak i zdërvjellët, ai i bën kurse terapie, i bën psikoanalizë që të risus fëmija. Sepse kur mbaroi lufta amerikane në Vietnam, u ngritën 4 milion amerikanë. Kur mbaroi lufta amerikane në Afganistan, para 4 muajsh, u ngritën 4 veta në Washington. Pra do të thotë që njerëzimi po ndryshon trend genetik. Vaksina 1, 2, 3, 8 vaksina, pasaj edhe me pilul, pasaj edhe 3 muajshe, të do bëjti, ne kemi trashëgiminë më të fort se ajo që do vi, pa na edhe ron, ajo që bën vaksinti. Është më e fort trupi i njeriu, ama kur gjen terren ajo di, ajo pasaj është fush mediokriteti, të green, ai po të kapi terren. Ja ku jam, pa mask, mbave të toj zoti Cenk, pa mask, pa distancë, kam puthur plaka, qëllimisht, kam dalë ndima dhe kam puthur plakat, dhe s'më ka gjetur gjët. Atëherë, çka ka tu një gjë të veçantë, sepse nuk e besoj. Sepse edhe kur jam me grip, e quaj ruf, në mendjen time e quaj ruf, duke quajtur ruf, do të thotë që certeta e përgatitur që të jetë psikike kjo lloj korone, kjo lloj sëmundje. Në mënyrë që ti sa merr vesh që u preke, të lutem Fatime, sa u prek, ti kujton se do vdesësh po u prekem, nuk ka që prekja është gjë më e bukur. Jo, ajo është çështje dhe psikologike. Prekja është gjë më e bukur, mik. Ajo është çështje psikologjike. Atëherë kur thotë ky që se unë do t'e kaloj dhe zotit Cenko. Po mirë, ta folëm, po ka natyrë, po ta gjithë natyrë, se ka mundje. Patjetër, të mundon të bëjmë shpërndarje. Ju thatë rastin tuaj, unë po them rastin tim para se të kaloj zotit Cenko. Edhe unë u preka para janar shkurt dhe kisha 2-3 simptoma që nuk i kisha pasur kurrë në jetën time. Unë nuk di këtë ta shpjegoj. Më pas unë do vaksinohem mbas 6 muajsh, po kjo është diskutim tjetër. Zoti Cenko, të lutem, më thuaj diçka këto që thot zoti Guri përpara se unë të bëj një pyetje për situatën që jemi momentalisht. Unë humba një qik sa po zoti Guri filloi të flisë dhe i referua asaj që tha shumë. Më mund ndërprej një moment dhe kapa vetëm pjesën e fundit. Gjithsesi, ajo që më vjen që ta konstatoj dhe ta lidh dhe me fjalinë e parë të kolegu Dasho, është nëse sot Shqipëria e ka kaluar më riskun që ka pasur vitin e kaluar, kjo nuk ka të bëj me llojin e variantit dhe nuk ka të bëj kryesisht dhe parsisht me virulencën e variantit, po ka të bëj me faktin që pikërisht në këtë moment, ose jo në këtë moment, po që nga pranvera, po themi e këtij viti e mbrapa, Shqipëria ka një përqindje personash që janë të imunizuar, një pjesë e mirë e ndjeshme fatkeqësisht, sepse sëmundja u la çarkullonte lirisht dhe përveç fataliteteve prodhoi dhe shumë individ imunizuar, por dhe për shkak të disa qindra mira personave që janë vaksinuar. Kështu që nëse unë bëj një pyetje kolegu Dashur kryesisht, nëse ne sot do ishim, pra sot në 2021 do ishim imunologjikisht siç ishim vjet, pra pa vaksinë dhe pas gjë, ne do provonim pra një situatë, rastesh të rënda, fatalitetesh, një lloj si vjeçmja. Pra pikërisht është vaksina, janë çdo zbulim dhe çdo le të themi analizë shkencore që është bërë, e cila i atribon këtë situatë që ne vërtet e kemi kaluar atë frikën e vitit kaluar. Ndërkohë që mjafton të themi dhe një argument tjetër, që nga momenti, pra unë nuk dua të marr raste individuale, që rastet individuale është shumë e vështirë për kërkime shkencore që të përgjithsojnë grupe popullatësh. Sepse ashtu siç kundur unë nuk dua t'i kujtoj zotit Guri shumë raste Novaxësh, të cilët në vende ndryshme të Europës na vinë dëshmi të tyre të çfarë do lloji, jo vetëm që pranojnë sëmundjen dhe rëndësinë, por dhe që vijojnë ta kundërshtojnë. Pra nuk duhet merremi me raste individuale, por duhet të mundohemi të përgjithsojmë të dhënat, sepse ajo që le të themi popullata botërore konstaton dhe është subjekti i një trendi të qeverive, çfarë shikon? Shikon që masat ndryshojnë, masat bëhen më fine, masat modifikohen, masat përshtaten, masat konfirmohen mbi çfarë baze? Mbi bazën e kërkimeve shkencore, mbi bazën e asaj që mundohet të bëhet më e mira. Në momentin që unë mendoj që po të isha një Novax dhe do më thonin para 8 muajsh që do bëhen 5 doza, unë do kisha dyshime, po që se thuhet bëjmë një dozë, pastaj shikojnë se si shkon imuniteti, bëjnë një dozë të dytë, pastaj ulin group motion, sepse çdo masë që merret dhe çdo
zgjerim, modifikim apo ndryshim që i bëhet pikërisht këtyre masave, ka kërkime shkencore që vërtetojnë se çfarë ndodh realisht në efektivitetin e këtyre masave. Kështu që çdo ndryshim që ju si gazetar paraqisni, dhe që jo domosdoshmërisht janë gjitha ideale, por çdo ndryshim i përgjigjet këtij procesi është dinamika e kërkimit që ndodh. Asnjë nuk mund ta di, pra asnjë sot nuk thot. Ka një pyetje zoti Guri. Doktor, një pyetje. Doktor, një pyetje. Ka një pyetje. Keni ju studim të thoni që rastet e tanishme, si në prekje, si në larg qoftë në vdekje, sa prej tyre janë të vaksinuar dhe sa janë të pavaksinuar? Kur a dihet në Greqi, të marrë shembull në Greqi, apo në Island, apo në Irland, kur në Islanda është 90% e vaksinuar, mbi 90% Islanda dhe Irlanda, dhe rinë të gjithë brenda. Ku Greqia është 70% e vaksinuar dhe sot nga 2500 që ishte nëndori prekje në vitin e kaluar, sot të vaksinuar mbi 70% janë 7500 prekje si vjet. Ndërkohë që vdekjet janë njësoj. Atëherë më thoj rolin e vaksinës. Atëherë inxhinier, në qoftë se unë do isha ekonomist, ta garantoj që po të pinim i kafe, të bimi këto argumenta, do filloja të besoja si ty. Edhe po i referohem jo vërtetësisë asaj që thua, po pasionit dhe argumentimit. Megjithatë, unë po t'jap këtë përgjigje, që në qoftë se unë po i referohem Italisë, cilën e njoh mjaft mirë. Në Itali, 90% e personave të shtruar në spital janë të pavaksinuar. Dhe 98% e personave që janë në terapit intensive janë të pavaksinuar. Pra 10% e të vaksinuarve shtrohen dhe 2% e të vaksinuarve jo vdesin, por rrezikojnë jetën sepse terapia intensive paraqet le të themi një gravitet të theksuar të sëmundjes. Asnjë nuk ka thënë që vaksina të shpëton 100%, por vaksina të jep një dorë shumë të madhe për të shpëtuar. Mos harrojmë zoti Guri që le të themi prej këtyre 10 vjeçarëve përpara kësaj pandemie, ne gjithë ishim besimtar që në popullatën botërore le të themi sëmundjet më shqetësuese ishin sëmundjet jo infektive, sëmundjet onkologjike apo sëmundjet kroniko-degenerative. Ato ishin sëmundjet cilat ishin fenomen edhe i tranzicionit demografik që ju kam dëgjuar që ta argumentoni këtë, jo në këtë kontekst pandemik. Atëherë, në raport me sëmundjet onkologjike, teknologjia shkencore, farmakologjia ka arritur që të zbulojë medikamente të cilët rrisin me muaj apo me pak vite jetën e personit. Pra imagjino se kush janë hapi i teknologjisë farmakologjike, i inovacioneve. Ndërkohë që vaksina ty të rrit me herë mundësinë që të mos shtrojë spital, mundësinë për të mos të rënduar rasti. Dhe këto herë, zoti Guri, janë për moshat e treta, sepse për ju që jeni një person i shëndetshëm, për mua dhe dashurën jemi pakës më të ri, apo dhe për më të ri fare, vaksina rritet me 10 herë. Kështu që në një farë mënyrë, në statistikat që unë referoj, unë verifikoj dobinë e vaksinës. Siç u thash, mjafton të shikojmë kolegët tanë, mjekë dhe infermierë që humbën jetën vitin e kaluar dhe kemi qenë gjithë pjesë e një njëshmërie njerëzore, edhe njëkohësisht ndjeshmërie të një kategorie profesionistësh që ishin aty në ballë të luftës, ndërkohë që kur ka filluar vaksina nuk kemi raste të tilla. Prapë nuk duhet merrem me emra. Ndërkohë që në raport me faktin, si thoni ju, që ka vende që e kanë mbulesën vaksinore shumë të lartë, dhe ju thoni Islanda, unë them Italia që po i afrohet 90% me një dozë dhe është 80 e pak % me 2 doza. Unë po ju them një gjë. Është e vërtetë që shumica rasteve e shumica individëve janë vaksinuar, por këto raste që infektohen nuk janë të vaksinuar, janë pikërisht ai grupi atyre të pavaksinuarve. Ose ata që kanë 6 muaj, Fabian, janë dhe ata që kanë 6 zoti Dasha. Pra, edhe një herë, këtu duhet unë marr siç mori Fabiani shembullin e Italisë, më lejo të jap shembullin e Gjermanisë. Gjermania sot ka 3 herë më shumë raste se çka patur pikun në dimrin e vitit kaluar. Ndërkohë vdekjet janë 3 herë më pak. Pra, 3 herë më shumë, 3 herë më pak është pikërisht ai 10 herë që ne kemi thënë gjatë gjithë kohës që vaksina mbron. Pra, nuk duhet harruar diçka. Sot ne kemi në dispozicion vaksinën si e vetmja mënyrë që çdo person të mbrojë veten e vet. Dhe në momentin që ne
jemi duke folur, ne jemi duke u përpjekur të mbrojmë pikërisht atë pjesë ende të pa imunizuar, që as ka kaluar infeksionin, as nuk është as është vaksinuar, ose të cilës i kanë kaluar mbi 6 muaj nga vaksinimi dhe tek personat mbi 60 vjeç sidomos, por tek të gjithë personat është parë se pas 6 muajsh ka një rënje të imunogenicitetit, të aftësisë mbrojtje të vaksinës. Në këto kushte, përsëritja e dozës të tretë të vaksinës ose dhënia e një doze të vetme tek personat që kanë kaluar sëmundjen bëhet domosdoshmëri për të mbrojtur këta persona dhe në të njëjtën kohë dhe për të mbrojtur të tjerët, sepse ka her pas here kalkulon një pyetje. Ka një pyetje për ju zoti Dasho, zoti Guri. Ora, ka si çdo gjë. Ka fillim, ka zhvillim, ka dhe fund. Ka fund kjo koronë, do ketë fund ndonjëherë kjo? Sigurisht, korona e ka fundin dhe fundi i koronës është kur virusi të kthehet në një virus si të gjithë viruset e tjerë të asaj që ne i themi gripi stinës, që mund të jetë gripi dhe mund të jenë virusat e tjera të stinës. Dhe jemi shumë afër këtij momenti, por për të kaluar sot nuk flasim më në Shqipëri për të shmangur katastrofën. Katastrofë në Shqipëri nuk ka për të patur me. Sot ne flasim në Shqipëri të vaksinohemi për të mos patur ato 50 vdekje tjetore. Atëherë zoti doktor, ky imunitet, sa e ka koeficientin e prekjes? 60, 70, 80, pse kërkon 100%? Se ty të duhet ty, ta bëj pyetje, të duhet ty, Erion Dasho, të duhet ty një 10%, të duhet për të bërë counter e parë të kampionit, qoftë se ti do të vaksinosh 90%, do të arruash se s'bën 10% që të matësh ç'a ndodhi me këtë 90% dhe ç'a ndodhi me këtë që nuk vaksinuar fare. Pse kërkon 100%? Nuk kam, inxhinier, ne nuk kemi nevojë që të bëjmë eksperimente, sepse sot, tha edhe doktor Fabiani shumë mirë, sot nuk ka më dyshime. Pra, vaksina mbron, vaksina e ul me 10 herë mundësinë e vdekjes. Kjo nuk diskutohet më. Kjo është nga të dhenat laboratorike, kjo është nga të dhenat epidemiologjike, siç thash shumë nga Gjermania. Po këta që na vdesin edhe me vaksinë. Mos më ndërprej. Se nuk të ndërpres dot, se aq më tepër jam dhe online. Pra, ulën 3 herë vdekjet. Nuk po të ndërpres, po bëj pyetje. Ulën 3 herë vdekjet. Pra, është pikërisht faktorin 10 ne e shohim kudo në këtë epidemi. Pra, vaksina të mbron 10 herë. Këtu nuk bëjmë fjalë që të bëjmë eksperimente, nuk ka nevojë më për eksperimente. Vaksina është e sigurt, vaksina ta ul 10 herë rrezikun e vdekjes dhe prandaj çdo person me mend e ka të domosdoshme që pasi kanë kaluar 6 muaj, ose nga shërimi, ose nga doza e 2 e vaksinimit, të kryej dozën e 3, dozën e rikujtimit. 4, 7, 8. Çdo person, Gjo një vit, gjo 3 muaj. Për çdo person të pa vaksinuar, të paraqitet dhe të kryej një vaksinë të sigurt. Kjo është fjalë e kryeministrit Morti, o zoti doktor. Kjo është fjalë e qeverisë më vllai. Ti mos më jep mua, por si në qeverisë më vllai. Atëherë, kryeministri ti thot këtë fjalë mirë, ka thënë dhe shumë fjalë të tjera si kodra pas bregut. Unë nuk merrem me kryeministrin, unë merrem me qytetarin që kam mision si mjek ta mbroj shëndetin dhe jetën e tij. Po mi pse kërkon 100% të pyeta më burrë? Pse kërkon 100% ja, pse vetë ke fëmijë 2, që fëmijët nuk kanë mbrohet çdo kush që ka nevojë të mbrohet. Edhe ke fëmijë. Edhe ke fëmijë. Edhe ke fëmijë. Nuk po merremi me veten tonë, po merremi me ata të moshuarit mbi 60 vjeç, por mos harro ka patur mbi 60 vdekje nga një kush deri më sot janë mbi 70 vdekje të raportuara tek persona me moshë nën 60 vjeç. More jam dakord shumë dhe 60, 40, 18 që kanë ndërgjegje. Një minutë më. Pse po shkon ke 5 vjeçarët? Që i cili nuk është prekur, ai thot ka një shprehje, do not trouble when the trouble doesn't trouble you. Pse shqetësohet si ku shqetësimi s'ka ata akoma e shqetësuar te fëmijë? Shqetësohem sepse përvoja ka treguar se dhe tek fëmijët ka transmetim, dhe në shkolla ka transmetim. Vetë ketë transmetim. Ai e kalon kështu, e kalon si mbret. Vetë ketë, e kalon si mbret. Edhe i bën mirë sepse preket dhe kalon bëhet më i fortë, edhe formon kujtes. Nuk i bën mirë, nuk i bën as. I bën shumë mirë doktor, se është ligj natyror, nuk ka nevojë të jesh mjek për të gjëra. Fëmia formon kujtesën. Sepse gripi spanjoll vazhdoni. Do marrni përgjegjësinë para buzave të barra nesër. Mbaj mend. Do marrni përgjegjësinë.
Po, për të lojë. Me shumë respekt, më dëgjoj pak për vaksinë. Mirë, është lojë, vaksina është pjesë e lojës madhe e Great Reset. Çfarë loje mor inxhinierët e ty të takon as të bësh aleat me ata që flasin për Po s'kam punë ata ndë, unë kam përgjegje time, po s'jam unë në ata. Po mirë, vetë merresh me lojra dhe vetë merresh me konspiracione. Është pjesë e lojës, po them unë, pjesë e lojës madhe, Great Reset, bëra pyetje konkrete. Vaksina është pjesë e lojës Great Reset. E fundit. Nuk ka asnjë lojë, këtu nuk bëhet fjalë për lojra. Aty gjendoni guri sa lojra, më lër të jap një mesazh të fundit, pastaj sa të dua. Po, shkoni për një vaksinë. Mesazhi është ky. Qoftë të rriturit, qoftë fëmijët, qoftë e gjithë popullata, preket vetë dhe njëkohësisht luan rol në transmetim. Fëmijët fatmirësisht nuk preken vetë dhe fëmijët fatmirësisht nuk shëndeti tyre nuk dëmtohet në atë shkallë si të rriturit. Por fëmijët, dëgjoj një sekond, të lutem. Fëmijët luajnë rol në transmetim. Kjo është kuptuar në Izrael, kjo është kuptuar në Gjermani, më dëgjoj dhe mos më të prit pastaj forca të duan. Ta dëgjojmë. S'kemi kohë mbaruam. Se po e mbaruam po. Nuk mbaruam jo, më lër ta mbaroj këtë diskutim dhe pas forca të duan. Jo, e ka për hapësirën në përgjithësi. Vijojeni zoti Dash. S'ka lidhje me ty, jo. Po la unë ta ku të Ta dëgjoj, ta dëgjoj. Po zihemi ne kisha mbaruar unë këtë që po them. Mirë, tani atëre, fëmijët fatmirësisht nuk preken vetë, shëndeti tyre nuk dëmtohet si të rriturit, por të gjitha studimet në Gjermani sidomos, këtu ku jam unë, flasin që luajnë rol në transmetim. Kudo ku hapen shkollat, kemi menjëherë rritje të rasteve. Atëherë, kjo vaksinë është e sigurt si për të rriturit dhe për fëmijët, nuk ka asnjë nuk ka deme të cilat mund të shqetësojnë qoftë fëmijët, qoftë prindërit, dhe në këto kushte në Gjermani i është rekomanduar edhe të gjithë fëmijëve me moshë mbi 12 vjeç. Në Itali, në Spanjë dhe kudo tjetër. Dhe është pak që në momentin që vaksinohen edhe fëmijët, atëherë kemi një qetësim të kurbave epidemiologjike. Prandaj nuk ka nevojë këtu për konspiracione, nuk po përpiqet askush të ul popullsinë e botës, sepse po të donin të ulin popullsinë e botës dhe po të ishte konspiracion, nuk do ishte Izraeli vendi që është më pronatalist që do besh vendi parë ku kjo vaksinë të aplikojë, po të ishte se ishin kaq të rrezikshme vaksinat dhe kaq të dëmshme, nuk do ishte Bashkimi Evropian që e ka kudo mbi 70, 80, mbi 90% shkallën e vaksinit, dhe prandaj mos të merremi me këto gjëra, secili të më shoj asaj shkencë ku është i zoti, është i trajnuar dhe është i aftë të japi mendime me kompetencë. Unë e dëgjoj me shumë respekt, do ta dëgjoj me shumë respekt inxhinierin kur flet aq bukur për mjedisin dhe për fushat të tjera ku është kompetent. Jo, po s'ma ai do të drejë mua. Jo, dakor. Jo. Para një viti, jo e mbarova një minut. Para një viti, po kisha frikun me të shprehje që më thoshte, o bo dalë edhe. Kur unë bëj algoritme logjik para shkencë, ajo që është e përgjithshme ti. Aty s'më dalon dot mua. Bile mund ta kem më të fortë se ju. Të çet di biologjinë, di 4 kimi, di dhe shkencën gjeologjike, shkencën logjike. E logjika përdoret në gjollë e fushë. Dhe me këtë ç'a bën ta? Në vitin 50, për herë të parë, ore Aristoteli këta kanë qenë dietar të përgjithshëm valla. Ky i madhi Da Vinci ka qenë dietar të përgjithshëm. Atëherë sot nuk ka daloj me edukate për lërë. Pra, këta dietar të përgjithshëm tim që kanë një orit bazë të gjosh shkencë dhe bën para shkencë, logjikën algoritme me grupe. Prit, e fillon logjikisht dhe e mbyll logjikisht me shprehjet e mjekut. Atëherë, në të kushte, si duhet më akuzosh ti mua që vazhdo fushën e mjedisit dhe pse? Se në vitin 50 këta përgatitën mikrospecialista, janë mjekët ata të parë që merren me këtë. Jo, janë epidemiologët, janë virologët, janë kimistët, janë biologët, nuk janë mjekë. Mjeku është oficer në luftë, të shikojë sëmundjet se si ta përballojë sa më lehtë. Po s'ka mjeku drejt flasin. Sa fjet mjeku, ai duhet flasë sepse nuk mjeku e ka biologjinë dhe kiminë e ka pothuajse zero të bërë në shkollë. Është shëndetin Po është ti gjë ta mbrosh, ti gjë për studim dhe kërkim. Është ti gjë. Pra, këta bën mikrospecialista nga vitin 1950 deri sot, në mënyrë që këto mikrospecialista ti blej elita dhe ti mos ke drejt flasë se di mikrospecialist. Kjo s'ma ai do të drejtë mua si. Jo, po pra, dakor, pra ne kemi drejtën. Zoti Cenko, të lutem një mesazh të fundit shumë shkurtimisht. Shumë shkurtimisht lidhje me situatën apo diçka që Atëherë, jo, unë do thoja që padyshim gjykimi dhe vlerësimi i zotit Guri apo i të tjerëve, unë kam thënë herë tjera, duhet të dëgjohet dhe duhet të diskutohet dhe duhet debatohet, sepse pikërisht është opinioni i shumë individëve dhe nuk është vetëm imponimi mënyra vetme për të arritur për të pasur rezultatet e duhura.
por unë do doja si mesazh të fundit Eksakt. t'i bashkangjitesha asaj që tha doktor Elioni, por dhe shqetësimit të inxhinierit. Unë mendoj që nuk mendoj, kështu është, por gjithë këto variante të reja dhe të tjera që mund të vinë janë një produkt i qarkullimit të virusit në popullat. Dhe këtë qarkullim i virusit në popullat, edhe pse ka këtë trend logjik ku viruset ose variantet e më pastaj me tentojnë që t'jenë ndoshta më agresiv në raport me transmisionin, por jo me gravitetin e sëmundjes. Kjo s'do të thotë që në këtë lloj procesi totalisht random, dhe kur themi random është i paparashikueshëm, nuk është e parashtuar që të qëllojnë edhe variante që mos i përgjigjen kësaj logjike së tërmeteve. Kërkush nuk mund ta thotë që se s'bën duhet ndodhin këtë mënyrë. Atëherë, duke qenë se qarkullimi i virusit në popullat pikërisht rrit shanset e këtyre varianteve, në fakt, vaksinimi dhe i fëmijëve i shërben pikërisht kësaj që të kontrollohet sa më shumë qarkullimi i virusit dhe të mund të dominohet në mënyrë graduale, në mënyrë indirekte, pikërisht dhe prodhimi i këtyre varianteve që larg qoftë mund të na përballojnë me një rrezik shumë më të madh se sa Omikroni, i cili ka ca frikra, por që janë ende pothuajse shumica e tyre janë ende me pikë pyetje sepse janë në vlerësim me sipër. E qartë. Zoti Cenko, faleminderit shumë për këtë ndërhyrje dhe për këtë komunikim. Të përshëndet edhe zoti Guri.